Arsen, gjykata kushtetuese momentalisht është me 6 anëtarë. Ka nisur edhe shqyrtimi i çështjeve të rëndësishme. Është hapur gara dhe për 3 tjerë që do ta kompletonin. Në ç'pik jemi? Në fakt, gjykata funksionon prej disa muajsh, është në procese vendimare të rëndësishme, por e pa ditë rëndësishme, ditën e nesme, po ashtu kemi një seancë të rëndësishme më 23 qershor, kemi ligjin për teatrin i cili në një seancë maraton prej 12 orësh përfundoi shqyrtimi gjyqësor dhe do duhet të dalë kjo gjykatë me një vendim, por nga ana tjetër do duhet që kjo gjykatë në këtë proces edhe të plotësohet. Aktualisht ka 7 anëtar, 6 me mandat të plot dhe të rregullt, 1 me mandat të përfunduar, Vitore Tushe, e cila mban postin e drejtueses, e për këtë arsye janë hapur 3 vakanca prej datës 3 qershor 2021 nga gjykata e lartë. Por Reporteri Zon ka mundur mësoj të paktën nga protokolli i Këshillit të Lartë Gjyqësor aty ku depozitohen kandidimet, edhe pse ka kaluar 3 javë nga hapja e garës, vetëm një kandidim ka për 3 vendet vakante. Në fakt ka edhe një javë, por shpresojmë që do të ketë kandidatuar të tjera për mos dështuar kjo garë, për cilën edhe ministra e drejtësisë Tilda Gjone në një intervistë dhënë pak ditë më parë në Reporteri Zon ka kërkuar nga juristët në vend të shprehin vullnetin për të kandiduar duke bërë një shërbim të mirë për vendin e tyre dhe Shqipërinë tonë përbashkët. Arsen, të falenderoj.